Një nga qëllimet kryesore të policisë në shoqërinë demokratike është që të mbrojë dhe respektojë të drejtat dhe liritë e individit. Policia duhet të jetë afërt me qytetarët, të përgjigjet në nevojat dhe problemet e tyre, nga lagjet dhe vendbanimet përmes njësiteve speciale deri te njësitet për përballje me krim të organizuar. Këtë sot e theksoi ministri i punëve të brendshme Oliver Spasovski në konferencë për promovim të programit të përbashkët për forcimi respektimit të drejtave të njeriut gjatë veprimit policor, qëllimi i së cilës është që të mbështesë autoritetet nacionale në orvajtjet e tyre për te kalimin e mungesave të identifikuara dhe dobësive të ndërlidhura me mbrojtjen e të drejtave të njeriut në pajtim me standardet ndërkombëtare dhe praktikat më të mira. Projekti është me kozgjatje prej 18 muajsh, ndërsa buxheti i përgjithshëm arrin 550.000 euro. Gjatë ndërmarrjes së aktiviteteve në suaza të autorizimeve të tyre, efektivat e policisë duhet në mënyrë strikte ta respektojnë të drejtën e jetesës dhe të veprojnë në mënyrë humane me çdo person, pa dallim nëse personi kërkon mbrojtje nga policia ose është person që e shkel ligjin dhe është autori ndonjë vepre penale, tha ministri Spasovski. Në shoqëritë demokratike theksoi ai kritikat e bëra ndaj policisë lidhur me keqpërdorimin e autorizimeve dhe shkeljen e të drejtave të njeriut në procedurë policore, verifikohen nga trupat të cilat zbatojnë mbikëqyrje dhe kontroll të brendshme dhe të jashtme në punën e policisë. Nikola Bertolini, drejtues i sektorit për bashkëpunim pranë delegacionit të Bashkimit Evropian në Republikën e Maqedonisë, potencoi se vendi do të marrë mbështetje drejt standardeve dhe aktiviteteve më të mira në sferat për sundimin e drejtësisë, luftës kundër korrupsionit dhe krimit dhe diskriminimin, si dhe mbrojtjen e të drejtave të njeriut. Tanja Vandaj, koordinatore e programit horizontal për Ballkanin Perëndimor dhe Turqin nga Këshilli i Evropës, theksoi se në projekt fokusi do të vendoset tek të drejtat e njeriut në polici.